Mendoj që e para dhe baza ligjore, po dhe dyta afërsia neve me njerëz tonë që jetojnë mërgat, nuk ish dasht me kanë qaq nivelit tillë sa që një pjesë e shpëquj analisat, po njerëzve që janë me ndikim në media me voçit ndarje kaq të madhe. Përshëndetje, miq të dashur, mirë se vini të ngjedhni në analizë. Ja pra, ky është Xhavid Renori, që e përkrah gjithmonë diasporën dhe popullin e Kosovës, patjetër. Mirë po, në këtë rast, po folet për diasporën, që e mbron diasporën. Kurse këta tjerë analistat, se Xhavidit për vjen keq, me thonë disa analista, po jonë analistat ata, edhe opinionistat që pendojnë popullin, vendast me diasporën. Kjo është mirë i botës, mirë të dashur. Pse? Sepse ne jemi një. Ne jemi qatina vendasë që atyt. Pe atujtje në ardhë në Evropë, prej zori. E pikrish për ta dhe po ndihmojmë. Po investojmë. Nuk po i harrojmë. Me këta duhet me konë krenarë, populli i Kosovës. E jo me na abuzu. Jo me na mashtru, jo me na dizinformu. Ty Xhavid Renori, bravo të koftë, halal. Shkojna mi së dashër, të ndëgjojmë se çfarë thot. Unë mendoj që me këshyrë në aspektin e interesit personal, Xhavid Renori. Mërgata nuk e kanë ato. Ata dojnë një Kosovë prosperume, e dojnë një Kosovë të zhvillume, paka shumë me standarde si jetojnë atje. Pra e kanë si ëndër në menoj, sepse sa flasë për ta, flasë për vetën time kur kam qenë se e kam pa këtu. A përsheni mi që dashër, pse diaspora e voton Albin Kurtin? Sepse diaspora ka nevoj për një Kosovë të lirë. Diaspora ka nevoj me sonoritet shtetëm cepëm falni. E jo cop. Diaspora ka nevoj një Kosovë demokratike. Kosova ka nevoj për një Kosovë jo hajni. Kosova ka nevoj një Kosovë të shtrime në Evropën perëndimore. Kjo është ajo miq të dashur, që Albin Kurtin e bën të fuqishëm me neve edhe me popullin e Kosovës. Sepse nuk kemi vetëm ne që po votojmë, jo edhe populli i Kosovës. Ata kanë votuar 45-46%. Atë do e votojmë gjithmonë. Nëse vazhdon kështut, me këtë ritëm, Albin Kurti, gjithmonë do e ketë votat e diasporës, gjithmonë do e ketë votat e Kosovës. Patjetër. Pse mos po mendoni me votu në hajnë, si përpara 20 vjete, vetë kanë kep, vetë kanë marrë terminale, vetë kanë bërë ambasador, vetë kanë bërë pazare që kanë dashtë, vetë kanë coptu tokën e Kosovës. Jo mëre. Shkojna miq. Se interesant, ha? Prandaj unë mendoj që nuk është që kjo ndarje, që kjo polarizim nuk ish dasht me kanë i tillë. Kjo është korrekte, po Jo është korrekte, po shumë korrekte, shumë e saktë. Shumë me vend, po fol Xhaviti. Respekt bablok për ty. Se gjithmonë je i saktë, sikur Blerim Gashi. Po zoti ki shok, respekt për të dytë. Shkojna miq. Sa e njohin realisht ata realitetin. E njohin sepse vinë. E njohin se vinë, kanë banesa të veta, kanë shtëpia, vjen vetëm 5-6 vjet e fundit është rrit numri, se në 2008-2010 ka qenë shumë. Veç pak o nderuar gazetar. Çfarë pyetje po bën e burr? S'po të kuptoj. Qysh? Ne gjithmonë kemi qenë aty, po gjithmonë neve na ka vjedh vota. Harrove? Thash më herët, përpara vetë kanë prej, vetë kanë kep, kanë bo që kanë dashtë. Për këtë arsye, Albin Kurti u dof me bo zhurëm, u dof me bo demonstrata, u dof me gjuh gur, për me arë ku sot me mbrojt Kosovën, prej këtyne hajnaf që ti po i mbron sot aty. Në misionin tonë. Kjo është e papranueshme. Me gjitha respektit që kom për ty.
është ne me i lut, o hajtë një votoni nuk na vjen. Po, se vjen një gjenerat tjetër që është shkutët prej kësaj. Jo Xhavit, spajtona këto as për ty, as për këto. Sepse që a gjenerat që i vjen, është gjenerat të fëmijëve të mi. Fëmija mi kanë votu për Albin Kurtin. E këta do votojnë për Albin Kurtin. Deri sa të shohin që del dikush më mirë se Albini. Do ndryshojnë, spajtona me asnjënin. Absolut. Shkojnë amiq? Kjo mas 10 vjetë është kur kemi qenë gjallë, është ka me na thonë nështë tjera rezultate dhe me thonë që ka ndodhe që qatë periudhë ata. Polarizimi ose ndarja është? Veç pak. Caktë e përgjigjen se drenori për ik, ka pak pyetje nuk e di pse, po për ik ka pak për ik pyetjeve. O zoti gazetar, mas 10 vjetëve, ne ndoshta nuk votojmë, ati pse? Sepse ne besojmë që Kosova do bëhet mirë. E kështu që nuk keni nevojë, ndoshta për ndihmën tonë. Por ne prap do votojmë. Pa merak i nderuar. Kjo është arsyeja. Edhe është pikrisht sepse po e votojnë kryesisht në subjekt politik që ju thatë me drejt vetëvendosen. Sikur mërgata ju në nderume të kishte pas të ndarë votën, unë besoj që as kishte me qenë tim e diskutimit, sepse sa që të vjetën dyshim, a do duhet lejohë shqiptarëve të votojnë apo jo. Që është ne cungimin i drejtë më elementare, sepse përderisa ka shtetësinë e Kosovës, Kushtetuta e Republikës Kosovës shet të drejtën e secilët prej tyre për të votuar. Unë besoj se Bravo Adriano, si këtë botën, kush e ka në shtetësinë atij shteti, ai ka drejt me votu. Patjetër. Shkojna? Mundemi me shmang polarizimin, duke dalë jashtë temave politike. Gorin këto ata. Dhe duke mos diskutuar vetëm për politikë. Momentin Shpedi që kush diskutuar është? për politikë, patjetër që do të kesh mendime të ndryshme, mund të kesh polarizim, edhe gjërat ne i shohim ndryshe, ne që jetojmë në Kosovë dhe ata të cilët mund të vinë shpesh, po nuk jetojnë në Kosovë, jetojnë. O i nderuar, qa po mendon ti? Që ne nuk shohëm si kur ti? Edhe që nuk jetojmë në Kosovë? Ne nuk i përcjellëm lajmet? Ne nuk flasëm me familjarë? Ne nuk vime aty? Ne nuk kemi shtëpia në Kosovë? Ti duhet me koni qmendër për me thonë këtë fjallë? Apo këto fjallë? Sepse ne hambuk aty. Me trup jem këtu. Me mendje jem atje. Me pare jem atje. Me biznise jem atje. O ignorant. Kështu që dush me ditë që po folë. Pse ne kemi arë këtu në Evropë me punu. Apo në Skandinavi, ku gjindem unë prej zore, që s'kom pasare. Tash, po dushna me hupë në vendinjën time. Nuk po dushna me pru thminë e mi në vendinjën time. Nuk po dushna me regjistru thminë në vendinjën time. Apo si o puna? A një rand? Apo mos ta ka prek dikush në par pazare, tash do të me dalë me hongër aty sa të dush, normal. Turpi jëm loftë, se s'bën kështu. Miqtë dashur, kjo është e vetja për sot, mirë po ashtë të radhës, ju respektoj miqtë dashur nga, ju përshëndes nga Oslo. E Norvegjis, respekt.